Konventa e Lëvizje Socialiste për Integrim mbylli punimet para disa çashtesh. U propozuan disa ndryshime si edhe u fol për format e opozitarizmit që kjo parti do të ndjek. Por për të mësuar më shumë mbi zhvillimet e konventës, do të rilidhemi edhe njëherë me gazetarin Ardit Hoxha. Ardit, përshëndetje, mirëmbrëma. Nëse do të bënim një përmbledhje të konventës kombëtare të Lëvizje Socialiste për Integrim e cila tashmë ka përfunduar. E thënë shkurt, kjo ishte konventa e fundit e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe konventa e parë e Partisë së Lirisë. Vendimi më i rëndësishëm që u mor në këtë konvent të sotme, pas rikthimit të Ilir Metës në drejtim të kësaj partie, pas 5 viteve si president i Republikës, është ndryshimi i emrit të kësaj forcë politike të themeluar në vjeshtën e vitit 2004, pas 18 vitesh nga momenti i krijimit të saj, e ndryshon emrin tashmë nga Lëvizja Socialiste për Integrim në Partia e Lirisë. Ishte një njoftim që u bë nga Ilir Meta, kalimi e emrit, pas një fjalimi që zgjati gati 50 minuta, në cilën zoti Meta bëri një pasqyrë të gjithë opozitarizmit nga viti 2017 deri në 2022-shin, por u ndal edhe në veprimtarinë e tij si president, në të cilën ai në fakt jo në pak raste u shpreh minjos ndaj votuesve të LSI-s, të cilët sipas tij i dhan mundësinë që të jetë kryetari i kuvendit fillimisht në vitet 2013-2017 dhe më pas të drejtoj vendin, pra si kreu i shtetit, si presidenti i Republikës nga viti 2017 deri në vitin 2022. Në fjalën e tij, zoti Meta pati disa momente kur ishte me tonë mjaft të ashpra dhe deri diku të forta kundër qeverisë dhe kundër disa fenomeneve shqetësuese për cilat ai ka folur shumë edhe gjatë 3-4 viteve të fundit si president, siç është shpopullimi i vendit apo largimi i të rinjve për fenomene të rrezikshme sipas tij, siç është vjedhja e pasurisë së shqiptarëve, dhënia kalimi i të gjithë pasurisë së vendit në duart e disa njerëzve dhe në bëri thirrjen në fakt që duke filluar që nga dita e nesërme të gjithë antarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që tashmë do të jenë antarë të Partisë së Lirisë, të nisin punën që me qëllimin e vetëm sipas tij të shpallin non grata të gjithë ata shqiptar që po bastisin Shqipërinë nga shqiptarët, pra duke larguar shqiptarët nga vendi i tyre, të gjithë kleptokratët dhe të gjithë ata që sipas tij e kanë bërë këtë vend vit pas vitit pa jetueshëm. Në këtë pikë zoti Meta Ilir ka etiketuar dy aktor kryesor, rilindjen Mavi dhe një atë pjesë të rilindjes Blu, ku në këtë pikë etiketon zotin Basha dhe mbështetësit e tij duke i cilësuar edhe si tradhtar të kauzës opozitare dhe njerëz që kanë bërë pazare vazhdimisht me qeverinë Rama për ta dëmtuar opozitën dhe më veçanërisht Lëvizjen Socialiste për Integrim. Këto ishin le të themi pikat kryesore të asaj se çfarë foli zoti Meta për rreth 50 minuta, ku nuk munguan në disa momente edhe momentet e pathosit dhe të thirrjes le të themi të emocionit ndaj pjesëmarrësve në këtë konvent. Fjala e zotit Meta në fakt u parapri nga fjalë të disa personaliteteve të rëndësishme të jetës publike, por edhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, siç ishte ish zëdhënësi i zotit Meta në president zoti Tedi Blushi, po ashtu ambasadori Nesho, i cili nga dita e sotme do i bashkohet zotit Meta në drejtimin e Partisë së Re, pra drejtimin e Partisë së Lirisë. Bëhet fjalë për ngritjen e një komiteti që do të drejtoj partin e Lirisë nga dita e sotme dhe në 2 muajt në vazhdim, një komitet i cili do të përgatis partin për konventën e pas 2 muajve, aty ku do të zgjidhen të gjitha struktura drejtuese në nivel qendror dhe lokal, pra për ta bërë gati këtë parti le të themi të re politike për betejën e ardhshme lokale atë të zgjedhjeve në pranverën e ardhshme. Po, Ardit, ndërkohë kur ishte ngjalli fakti se nuk kishte një fjalim nga ana e zonjës Kryemadhi, ishte ajo prezente në këtë konvent kombëtare të Lëvizjes Socialiste për Integrim? Në fakt, zonja Kryemadhi ka qenë pjesëmarrëse në këtë konvent që nga fillimi deri në fund,
Në momenti kur Zoti Meta ka prezantuar emrin e partisë së re, është njoftuar gjithashtu nga Zoti Endrit Brahimllari, sekretar i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, se zonja Kryemadhi jep dorëheqjen nga drejtimi i partisë. Në fakt zonja Kryemadhi nuk zgjodhi që të kishte një fjalë gjatë konventës, por foli në një prononcim që ka dhënë për mediat vetëm pak minuta pas mbylljes së punimeve të konventës, ku e ka cilësuar këtë rikthim të Zotit Meta si shumë të shumë pritur, jo vetëm për Lëvizjen Socialiste për Integrim, le të themi dhe anëtarët e kësaj partie, po për të gjithë shqiptarët dhe të gjithë ata opozitar, të cilët sipas zonjës Kryemadhi presin me padyrim largimin e Edi Ramës me një opozitë të vërtetë dhe me një opozitë që nuk bën pazare. Gjithashtu zonja Kryemadhi ka deklaruar se tashmë me le të themi leadershipin e ri të opozitës Meta Berisha, ditët e Edi Ramës si kryeministër janë të numëruara, duke thënë se nuk mundet dot më që të bëj pazaret që bënte dikur me ish-kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kjo është pak a shumë ajo që zonja Kryemadhi ka deklaruar duke dalë nga konventa në prononcimin e shkurtur që ka dhënë për gazetarët e lirë.